Kur Fondi Monetar Ndërkombëtar për llogarit shifrën e borxhit publik, pra 88.1% ose 89% po e themi, po është pak e lartë ndoshta përse përket për llogaritë që sa po bëra, I referohet këtu dhe vendosen këtu edhe ato që lidhen me partneritetin publik-privat. Kemi parasysh këtu që janë kontratat të cilat sa vinë shtohen, ka pasur edhe disa zhvillime të fundit që do t'i referohen pak më vonë këtu. Në fakt, Fondi Monetar Ndërkombëtar e ngre dhe këtë shqetësim, sepse unë u mora vetëm me çështjen e buxhetit dhe rreziqet të mëdha që vijnë nga rritja e deficitit buxhetor që në qoftë se normat e interesit një të ardhme do të rriteshin ndjeshëm, nuk do të alokojmë më thjesht 500 milion euro për shërbyer borxhin, po do të duhet që të alokojmë shumë më tepër fonde dhe për pasoj rrezikohet funksionimi normal I qeverisës dhe kjo është ajo që thot, pra do të kemi vështirësi gjejmë para për të përmbushur vrimtarinë normale të qeverisës. Por e shqetësimet e tjera të rëndësishme që ngrihen është që përveç borxhit publik që është I regjistruar në librat e kontabilitetit të financave, të Ministrisë së Financave, të autoritetet tonë, ka një mori borxhesh të tjera të cilat janë që nuk shfaqen në buxhet dhe që këtu janë detyrimet që krijohen për shkak të kontratave të partneritetit publik-privat, të cilat si thuhet edhe në raport, në Shqipëri po kapin shifrën e 50% të prodhimit brendshëm. Është një nga shifrat besoj më të larta ndoshta edhe në vendin më libertarian që mund të njohim në planetin tonë.